profetit Muhammed sallallahu. Besimtarët musliman kremtojnë festën e Fitr Bajramit, festa më e rëndësishme e besimit islam. Pas 30 ditëve agjërim, mijëra njerëz u mblodhën në sheshin Skënderbej për faljen e Bajramit. Kryeu i Komitetit Musliman të Shqipërisë, Bujar Spahiu, përcolli urimet e kësaj dite dhe kërkoi kujdesje për shtresat në nevojë. Ndihmoni nevojtarët, lehtësojini mundimet të smurëve, vizitojini ata. Tregoni mëshirë për kujdes ndaj prindërve, ashtu siç ata kanë treguar ndaj jush, teksa ju rritën. Punoni me ndershmëri ndaj vendit, mos prekni pasurinë publike. Luftra dhe konfliktet janë shfaqur sërish në vendet ndryshme të botës. Ti lutemi Zotit për paqe e prosperitet në botë. Besimtarët e mbledhur në sheshin Skënderbej uruan festën për mbar shqiptarët. Zuar për shumë vjet për gjithë besimtarë, besimtarë, Allah ja pranon gjithë veprat e mira. Pasi muaj sakrifice domthonë ne vim sot ta festojmë këtu të gjithë bashkë në shesh. Pra ja uroj gjithë muslimanëve besimtarë, kudo që janë domthonë, të kalojnë gëzuar. Në këtë ditë të shenjtë lutjet e besimtarëve shkojnë për paqen mes kombeve. Fillimisht ju uroj gjithë besimtarëve, Zoti ua pranoft agjërimin, gjitha ibadetet, veprat e bukura. Në këtë ditë të shenjtë, domethënë, të ulin armët, të gjejnë gjuhën e bashkëpunimit, mirëkuptimit, të paqes, dashurisë për kombasit e tyre, për popullin e tyre, pasi ato janë aty i fal popullit e tyre. Inshallah këto trazirat sa më shpejt përfundojnë. Festa e Fitr Bajramit vjen pas mbarimit të muajit të Ramazanit.